Misteri i ekzekutimit të liridonës zbërthehet. Telefoni i Naim Murselit nga IT-të ekspert të fushës dhe prokuroria posaçme policia e Kosovës kanë treguar bisedat me vrasësit para krimit. Gjithashtu kanë treguar dhe mesazhet e koduara që Naim Murseli ka patur jo vetëm me bashkëpunëtorët e tij në këtë krim, por dhe me personazh të njohur të politikës dhe biznesit, jo vetëm Kosovë, por mbar vendin. Këtu do të dalin shumë të vërteta të hidhura, jo vetëm për Naim Murselin, i cili rrezikon vite goxha të mëdha burg, por edhe për personazhet të tjerë të cilët kanë shpërdoruar detyrën, kanë arritur të kenë shumë të majme dhe çdo gjë tjetër të cilët kanë arritur bisedoj me Murselin, tashmë është në dorën e prokurorisë. Kot nuk thon, nëse diçka nuk mbet ende në brenda teje, atëherë ajo është gjithmonë në gojtë të gjithëve. Prandaj kjo gjë ka treguar dhe njëherë tjetër se ministeri do të dalë në shesh shumë pak orë dhe ditë na ndaj nga çdo gjë.